Jemi në episodin e vileve të antarëve të jurisë. Jan Gzerka sot ka ftuar Adi Krastën, mikun, kolegun, por patjetër dhe një nga antarët e konfirmuar tashmë zyrtar të panelit juristi do të jetë gjatë gjithë netëve live. Të dy bashkë do dëgjojnë 10 performanca, kemi 3 italianë në garë, kategoria quhet kategoria mix, do t'i pyesim para dhe pas performancës të gjithë konkurrentët dhe vetëm episodin tjetër do të mësojmë se cila do të jetë peshqja finaliste. Qëndroni me ne, do të jetë një tjetër natë shumë e bukur me emocione. Atëherë siç e dim, jemi në fazën më kulmante, faza që është më e vështirë për mua, cila duhet të zgjidh 500 finaliste. Unë të 10 i kam të mrekullueshëm, po është kënaqësi të kemi mua sonte Adi Krast. Zërga, përshëndetje. Përshëndetje. Sot janë hall të madh. E di, shumë bile. Ka filluar që në mëngjes shqetësimi. Një mëngjes me ankthe. Atëre, unë jam shumë i kënaqur dhe kam një përshtypje që i vetmi mekanizëm që të shpëton është që të jesh i qiltër dhe i sinqert. Patjetër, si gjithmonë. Edhe drumë si pra. A di ishte i kënaqësi që të kam sonde këtu? Se do ma lesosh punë më shumë se që... Ti vete ke vendosur që tani, po jo, do t'i hapësh shancin e fundit për fundimtar, po? Patjetër, sepse do mendojnë për të ardhmen. Nuk është për sot, kështu që na duhet në të finalit.